الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الذي أرسله رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، خير داع إلى ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. Falëndërimi i takon të madhit Zot, krijuesit absolut të gjithësisë, ati i cili e dërgoj të dërguarin e ti për të shpallë fejën e ti dhe për të namësuar këtë fejë, që ne të jemi ata cilët dominojmë në te, me te ngritemi, jetojmë dhe me te udhtojmë për në botën e përtejme. Bi këtë punë që bëri pejgamberi ynë, mjafton dëshmia të madhit Zot që ai e përshkruan me meritën më meritore në librin e madhërisëm që na ka zbrit udhëzues, ndërtues dhe zhvilluës të jetës tonë. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe i pashoq, është krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh, ndodh dhe zhvillohet në caktimin e tij. Dëshmi të sinqertë bëjmë mbi robin e tij Muhammedin, të birin e Abdullahut dhe Aminës, të cilin Allahu xhallashanhu e zgjodhi dhe bëri bule pejgamberis, ia dërgoi gjithësisë mbar, dërgesë kjo që erdhi tek ne për plot këshill, urtësi dhe mençuri, cilësi këto të cilat kushdo që i përçafon i mundëson vetë vetës e ti që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshan. Salavatet, selamet, bekimet Allahut për shëndetjet tona, qofshin të drejtuara gjithherë mbi shpirtin e bekuar të zotriu tonë Muhammed Mustafa Salehi Salam, të familjes e ti, të shokve të ti, të atyre të cilët trasin si pasiris e ti dhe të mbi imbara ta cilët jetën e tyre, e programojnë, e ndërtojnë dhe e zhvillojnë si pasionetit të ti, deri sa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshëm besimtar. Njeri është qytetar i vendit, i tokës, i nënqillit, i popullit, i kulturës, civilizimit ku aty ai jeton. Dhe qytetrimet janë të ndryshme. Neve sot i quim përëndimore, lindore, afrikane, aziatike, dhe shpesh heri quim edhe islame, krishtere, qifute, e të ndryshme, ndonë se në këtë drejtim ma pak. Dhe natyrisht që njerëzit kanë ambicje, dashuri për qytetrim të ngritur, të zhvilluar, të emancipuar, të arritur, ate i cili ka ecur për para. Dhe dhënja apo vardisja pas një rrugë të tillë, duke shkelur dhe përbuzur vetë vetën tënde nga qytetrimi yt që je, është rrezik që pason me gjëra të cilat, nëse ti jo, gjeneratat pas teje, do t'i vujnë pasojat. Dhe unë dua të flasë sot vetëm për muslimon, dhe ato vetëm për muslimon të Kosovës, jo ma larkë. Sepse në Kosovën tonë, të gjitha këto qytetrime i kemi. Kemi qytetrime të gjitha ngjyrave, qoftë nga aspekti shoqëror, kulturor, qoftë edhe nga aspekti fetar. Kemi qytetrim krishter katolik, qytetrim krishter ortodoks, qytetrim krishter protestant,
qytetrim, qifut, e kemi edhe këtë islam që jemi musliman, prandaj po flas për muslimant. Vetëm për ata që thonë la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Dhe ata që thonë këtë, atje ku janë, nga shpirti dhe zemra u dëshiroj gjithat mirat. Dhe nuk kam asgjë për plasje me ta. Kam me muslimanët e mi. Me këta që vijen xhami dhe pastaj pin raki. Që vijen xhami dhe pastaj dallavergji. Që vijen musliman dhe jashtë ku a di çfarë bën. Me këta kam punë. Duhet ju them. O duhet mburreni me qytetrimin tuaj që u ka bë Zoti na fak rrezik me qenë musliman, njerëz shahadetit, xhamati i ummetit, pasuesi i pejgamberit, udhëtari rrugës së xhenetit, ose leni këto dhe rrok qytetrimin tjetër, Zoti mos e dhasht. Dhe në dy funksione nuk ban. Nuk bën. Kjo kategori që mundohet andej dhe këndej, është kategoria e tretë që nuk ka ekzistuar para islamit në kohën e shirkut, në kohën e kufrit. Këta janë hipokritët, janë munafikët. Janë më të rrezikshmit për të cilët Allahu Gjellëshanuhu për thëtë në Kur'an, hipokritët, munafikët, në ditën e gjykimit janë në fundin e fundit, fundit gjehenemit. Në shkallën më të rëndë, më të fështirë të vujtjes e të dënimit. Sepse kur u shprëngul pejgamberi alayhi salatu wasalam nga Mekka në Medinë, muslimanët që ishin sinqert erdhën dhe mbajtën këtë rrugë dhe udhtim të tyre, dhe dikush nga të tjerët e luante rolin. Kur ishte me muslimanët, unë jam me ju, dhe kur ndahej pe muslimanëve shkonte te mushrikët e Mekës e Medinës dhe të mushrikët e Mekës kur kthehej në vizitë atje, u thoshte unë jam me ju. Halli i tij, nëse fitojnë muslimant, unë jam me juve. Nëse humbin muslimant, e fitojnë të tjerët, valla pa ndihmën time s'kishit mujt me i boju këtë punë, unë kam qenë me ju gjithmonë, ju kam sjell lajme, ju kam sjell raporte. Këtu shtrohet një pyetje me pikpyetje. A thu sot ne jemi të tillë? A thua sot ne jemi të tillë? Kur jemi në xhami, masha Allah, me të spi, e me dua, e me krejt. Ose për hatër xhamis, ose për hatër tjetër që i kemi për rreth. Kur dalim jashtë, s'ka dua, s'ka të spi, s'ka të, s'ka këto, banë qa dush, marim pjesë ku dush, këjtë për neve është fush. Para viti tri, patëm përplasje. Edhe ju fola pa këtu. Për ato që si janë tonat dhe muslimant, me shumë entuziazëm, me shumë gëzim, po i festojnë dhe po i madhnojnë. Për dallim prej atyre tjerve që kur është jotja, nuk të përfilin fare. Po në kam edhe një hal tjetër. Është muhabet. Qa me thonë? Jo i dëshiru, jo i këndshëm, jo i mirë, po nuk dua ta përdori si adut i asnjë ngjyrë dhe asnjë motivi tjetër, po dua ta përdori si këshill, si vërejtje, vetëm për muslimanët dhe jo për dikën tjetër. Kur po ndodhin për vjetorët e shahidëve tanë të luftës, Allahu i pasgradua me xhenetet më të larta, inshallah. Dhe ata janë gjallë, dhe ata po na shohin, dhe ata përjetojnë gjithë shka që ne flasim dhe bëjmë për ta njetën tonë. Krejt i shohin. Këto ndodhi, këto momente për kujtimi, po na ndodhin në rrugë jo të duhur. Në festivale muzikore, me pije dehse alkoholike dhe ushqime të majme,
për grupe dhe njerëz të caktuar, dhe mbi të gjitha edhe ajo që na ndodhi tani në raçakun ton historik e heroik e burror, që në tubimin përkujtimor të ndodhë ajo që nuk është e muslimonve, e të bëhet para muslimonve, e të bëhet për muslimonet. Halui. Një lutje krishtere, një lutje qifute. Nuk kam kurrë kundrej lutjes. Kam diçka kundrej muslimonve të mi. Pa e keni për turp ju. Me ju lutë Zotit me bo një dua, me lezu një Fatiha. Jo një hatme të Kur'anit, jo një Jasin. Po vesh një elhëm me kënua dhe me ingrit durt. Dhe duke mëse konsideruve vetë vetën se kush je dhe qka je dhe duke dasht me u vardis ati tjetrit, dal nga dal për rëshqet në atë që e damton shpirtin a ati i cili në këtë rast që po flas, kanë qenë agjerushëm, ka qenë muaj Ramazanit, ka qenë nata a kadrit kur janë vra, kur janë pushkatue. Nga pushkatimi mizor i katilit që akoma është gjallë sot dhe në rrinë bikryje si gjeli. Dhe muslimonet thua se janë këtë veshur, këtë sulak, këtë lakurish, s'kan kur gjam me vedete në tyre dhe me fejnë në tyre dhe me qytetrimi në tyre. Por nuk keni faju, këm fajun, kolegët e mi, hoxhallarët e mi, pse kemi faj ne? Po ne kemi faj. Sepse i vdes nona, s'ka me lezu kuran, s'ka me bo doa, shkoni të shpia. I vdes baba, në dhe se me marë mikrofoni dhe me i përshëndet burra dhe me i lutë për falënderimin dhe mirësin që kanë bo dira ty për lutjet që të të shprehin. Burra falënderi që keni arë, s'ka të pa me prej sot e tutje. A i tjetën vend se mu marrë ma atë që deri dje kemi luftua për bidat dhe për të keqe dhe për haram dhe për gjunat madhë, takimi dhe tubimin për të kujtuat vdekurit tanë. Këto janë pasojat e mija, të shokëve të mi, të gjallarve të mi, të shalit tim dhe të shalit që banjë, kolegët e mi, duke imësua gjematin kështu mbrapsht dhe sot në një përkujtim përkujtimor, të një legendeje, kësaj tokeje, mas me pas kush me ingrit durt dhe dikush tjetër me u lutë për qytetrimin tënë, për njerëzit tu dhe për fitoren tënde. Ja kush jemi ne. Ky është qytetrimi ynë, që nuk ka bazament, që i silemi vërdal gjithkujt. Teatri popullor, dikur krahinor, tani republikan i shtetit Kosovës, mbushet me mija qirinje, me mija, me vjeta mija. Dhe muslimanë shkojnë edhe ezin qirin aty për shpirt të vdekurit. Dhe muslimani nuk e din elhamin me kënu me i qu durt. Sepse hoxha e ka mësua mbrapsht. Aja është rit fetari dikuj tjetër, por nuk është i islamit, nuk është i muslimanve. Po ja që për fat keq musliman për e boj. Thash është muhabeti pakëndshëm, kjo dhe është i rezikshëm. Se ju mund të interpretoni si të doni. Por unë po ju tham ju, ajo që nuk është islame, mos e punoni se së është juja, respektoni ati që e ka. Po të këti, duhet jesh vetë vetja jote. Duhet jesh në kanalin tëndë, qytetrimin tëndë, në udhëtimin tëndë, në fejën tëndë. Dhe të respektojmë atë që është qytetruese e qytetarëve të ndryshëm, ma atë që kjo fejë, kjo din në obligonë që me i respektua dhe me i ndërua dhe me i mbrojt dhe me u kujdes për ta. Por asësi, ne me qenë në emrin e islamit e në veprën e jo islamit. Kudo që pëndodhen këto përkujtime?
Mas me ndoni se jam kundaj tyne. Se ju mund shpallni edhe tradhtar mu. Kundër heronjeve, të ushtrisë tonë, njerëzve, bive dhe bijave tona, që kanë derë gjak. Jo, jo, unë jam me shpirtin e tyre, sa ata na shofin kur shkelim dhe kalojmë prën tyre, çfarë po bëjmë ne? Apo i cakrojmë gotat me raki, apo thomi, o, Zot, mëshiroj këta. Unë jam me shpirtin e atyre. Jam me vlerën e atyre. Sa ata janë dëshmorë. A i ka ra një vetëm për këtë vaton, për këtë tokë, për këta njerëz? A i e ka dhuratën e të madhit, Zot. 7 vjet akraba me i marë me dorën e ti me i fut në gjenet këmë donaj. Unë jam ma ata. Dhe kam qef që kur të ndodhin këto përkujtime, tjetë hoxha aty, tjetë shalja aty, tjetë Kurani aty, tjetë lutja aty, tjetë përkulja aty, për atë babë, për atë nanë, për atë grua, për atë motër, për atë fmi, që shpirtnisht u shqehet me lutje të i madhi Zot, që i madhi Zot në zbardh fytyrat në këtë jetë dhe të në takojet në shpërblejme gjennet në ditën e gjykimit. Unë jam ata, por nuk jam me këto veprime që po i bojnë njerëzit këtu. Me drejka, adar, katmajme, me muzike, me raki, me qefe e me gjëra tjera, për shpirtin e tyre, për zvdekuri. Unë nuk jam me këte metodë. Unë jam me i kujtua ta, me i falëndëru edhe me i lutë madhit Zot me ngjezë mbrëmje, dhe shpenzimet, me i përcjellë ata që kanë nevojë. Qofshin familjarë të tyre, qofshin akrabat të tyre, qofshin banorët e kësaj toke për cilën ata kanë derdh gjakun. E kanë dhënë jetën. Prandaj besimtarët e ndershëm, thash në fillim dhe po e përfundoj. Nuk po ju shpalli luftë qytetrimeve tjera. Letë punojnë, letë levizin, letë ushqejnë, letë propagandojnë. Unë po i shpalli luftë muslimanëve të mi. A jeni tu e ditë që jeni tu ba? Pse kështu me ndodhë me ju? Nuk e uroja të dytën. Unë dua me qenë ti besimtari drejt, i sinqert, korrekt, parimor, i vetë vetës tënde, me principet dhe parimet tua. Po asesimet hujat. Ato janë të dikujt. Po të mijat jo. Të islamit tim jo. Ne e dan nga dal, po tretemi, po shkrihemi. Tek ne është thjeshtësia, është afrimi i së thjeshtës në mënyrën më të mirë të mundshme që njeri mundet me e ba. Me respektua të gjallin, kushdo qoftaj, çfarë do gjuhë ka, çfarë do ngjyrë mban, çfarë do fejet shion. E për zvdekuri, me respektua. Kushdo qoftaj, po tonin me rregullat tona. Me ala gjenazën, me e pështjel me qefin, dhe mundësisht me qefin me lëshuën tokë. Jo me sandak, jo me tabut që kushton 100 euro, ndoshta edhe 1000 euro. Ku i kemi katra gjyshtë tanë? Unë nuk e di varin e babës tim, po të gjyshtë edhe ma hiqë, po të katra gjyshtë nuk e kam idejnë hiqë. Nuk e gjoj do të adresën e ti. Po nëse ti donë dhe unë dua të gjem adresën e të parve tanë, o Zotë, më shiroj ata burra që kanë qenë paraneshë. Na kanë lënë emanet këtë tokë, këtë nënqill, dhe na kanë bërë trashëgimtarë kësaj feje dhe kësaj kënaqësie që ti je i kënaqur kur optuaj për çafojnë këtë rrugë ja Allah. Dhe shpirti ti atje buzqesh me laçet e përkdhelin. Dhe të tjerët e pyesin dhe i thonë, çfarë ka ndodhur me ty që sot je kaq i disponuar? Thotë, me siguri dikush në tokë atje më ka përmend mua, ka bërë lutjet e madhi Zot. Ata shpirtra kanë nevojë për këtë lidhje, për këtë email, për këtë adresë qiellore, jo elektronike, qiellore, që depërton vetëm mëshira të madhit Zot atje dhe askush tjetër. Dhe ne, tu dash në u tregu e shumë gentleman, e të kujdes shumë, po bëjmë gabimet fatale,
që në piknisje ceremonive tona, i përcjellin dhekurit tanë, ma të arkivolin 5-600 euro, 1000 euro, më kanë thonë edhe 1500 euro, 2000 euro, më kanë thonë, nuk e di. Po dhe 50 euro me qenë, nuk ja vlen. Me kurora lulesh, e besa tani edhe me tortë edhe me ushqimet e varrezat me shku me i kujtu atje dhe pahajnë. Kanë tërgu, se si kanë papet, mi kanë thonë, inshallah si janë të vërteta, po ju besoj njëzve që mi thonë këtë lajme. Po e merë tortën në mbërtore, po shkon për kujtën atje. 30 ditorin, 40 ditorin, 5 vjetorin, 7 vjetorin, me tortë e varrezat. Varreza nuk hahat, nuk pihet, nuk bazë zhurë. Varreza shkot i përkullur, i përlotur, me lutje i përkushtuar të i madhi Zot që me mëshiru ata. Varreza nuk është sofer ushqimi, është sofer duaje, lutje. Dhe ne këto gjëra po i bëjmë. Çka? Po mësë me mahit mahala, këshit, mësë me thonë që. Për ti i mahitur jemër, i përqeshur jemër. Për zgjalli babas nuk je ke ble një, qaj thome neve, një topli, një simit, një zet, një banon nuk je ke pru. I ka dalë shpirti një gotu i s'keshku me jadon. Nuk flet vlau me vla. Vlau me motër. Nuk marrin pjesë në varim. Edhe ma ndemë mas përqeshin tjetë. Po qa po dënë përqeshje për buzje ma të madhe se sa gjestët tua vepra jote. Qytë të trimi ytë. Që nuk je në asë një nivel, të asë një kategorie me të kategorizuar. Prandaj kemi nevoj me shërua vetë vetën dhe me vitua shumë gjanat që nuk janë tonat, për më smedhon me kuptua se a i thmiu, a i nipi dhe mbesa që janë 2 vjeqar, 3 vjeqar, 5 vjeqar, më u rritë ma të frimë që kur të rritën ata dhe kur të vesim ne, me na fut në lula dhe me na fut në arkivolle dhe me na qua atje dhe me thonë ati shërbimit, varimit, varose. Sa pare duhet? 2000 euro, që 2500. E e një mërë të mësojmë vetë vetën, të mësojmë njërzit tonë, me ju lutë madhët Zotë, me bo dua, me kalu këtë jetë thjeshtë, me veprat mira, me fjartë mira, me sjeljet mira, cilat përfundojnë, kur përfundojmë ne nga kjo jetë, aktivizohen ku ne rinë gjallëm i ditën e gjykimit dhe në sjellin shpërblimin e gëzuar të madhit Zotin inshallah. Prandaj besimtarët e ndershëm, unë po e përfundoj bisedën time me këtë këshill. Ejani, bëhemi vetvetja jonë, ti punojmë tonat, ato tjera ti punojnë ata që janë të atyre, e qytetrimi njërzor të zhvillojmë ashtu si e kërkon jeta dhe dashuria për njëri tjetrin, dhe lidhshmëri të mbajmë, dhe ndihmën të shkëmbejmë, dhe mbrojtjen e vlerave të vatanit të bëjmë të përbashkët. Se nuk banë ndryshë. Nuk banë ndryshë. Kështu ishte dikur, dhe kështu flisshin burrat e rilindjes dhe matëhershmit para tyre. Prandaj edhe fal, një shembulltyre të tillë, sot jemi këta që jemi, e unë kam frikë që nesër, nuk do të jemi këta që jemi për shkak të pakujdesisë sonë. Allahu na uzoft në të mirë dhe të mbarë dhe mundsoft që dini ynë dhe ne me qenë vetvetja jonë dhe me qenë në atë që Perëndia është i kënaqur dhe lutjet tona të jenë të pranuara. Me lutjen më sinqerte i madhi Zot, që të na ruaj nga vërshimi, nga shiu dëmtues, nga tërmeti, nga zjarri, nga smundja e rëndë, nga varfëria, nga armiqësitë ndryshme që të tjerët i mbjellin dhe i synojnë dhe i shprehin dhe i manifestojnë dhe i mbajnë mbi kokat tona, dhe të na mbrojë nga çdo rrezik dhe keqe që ne nuk mund të dim, e ajo mund të në gëltis. Këto janë lutjet që ne duhet të bëjmë, dhe këto lutje për qenë të pranurat e i madhi Zot, dhe pra tona duhet të jenë ato cilat Allahu i donë dhe ne i punojmë si për faqën e tokës. E kulu koli i hadha, vë staghfirullaha li, vë lakum, vë alhamdulillahi, rabbil alamin.